dritores dhe e ke qjellin e hapur që e she. Jo, për shkakun nëse e ki ndonjë pem afër që ta ndal dritën nuk e nevojë, mirë, por nëse është krejt e hapur prap duhet. Prap. Rekomandohet të aplikohet krema me faktor zbrazi. Çdo 2 orë? Çdo 2 orë. Çdo 2 orë, mos mendojmë që e kemi vendosur në mëngjes dhe kemi mbaruar punën. Është ora 3, po e kam aplikuar në 8 mëngjesit. Nuk funksionon, sepse humbe efektin edhe plus djersit e me edhe largohet efekti i kremës me faktorë mbrojtës. Mirë, është esencial. Me vite ke analizu kremrat të ndryshëm, ke marë produkte, ke analizu, ke tregu që kjo për këtë tip likure nuk do të bënte, kjo tjetra bën për këtë tip likure, por kanë gjenë produkte të tjerve. Gjithë kjo analizë, gjithë kjo ullumtim bazuar edhe në studime tuaja, më duke që të quan në drejtimin që ti prodhosh linjen tënde. Po, është e vërtet. Realisht, unë tregova edhe më herët që kam punu në repart të prodhimit edhe një shumë mirë procesin e prodhimit të diçkaje të produkteve farmaceutike. E kur vjen të produktet kozmetike, është një kriter më i lehtë, kushtimisht me thonë, krahasuar me ato të farmaceutike, dhe asë nuk e kam pas të vështirë këtë pjesë, edhe normalisht i shikon se që ka kanë treg, me që farë njif është pastaj më shumë me përbërësit aktive dhe substancat ndihmëse të serumeve, kremave të ndryshme, edhe kështu kam vendos me i lansu edhe linjen time, edhe ku i kam lansu... Sa produkte kitash? 4 produkte, normalisht. Shka ki në linje? I kam serume, kam produktin të preferuar, që e kom pas edhe para se me pas linjen, është vitamina C serum, në forësi 15%, për arsye se është produkti antioksidus dhe anti-age gati se më i fuqishme. Dhe efekti i ti vrejet me përdorim a faqat. Dhe 15%, duhet pra të shikojme dhe përqindjen kur ne blem një vitamin C, jo do mos dëshmërisht që do të blem të ti ose të dikush tjetër, por sa herë që blem të kontrollojmë pra dhe përqindjen. Po, realisht përqindja ma e madhe do të që efektin antioksiduse ka matë madhe, po tash ka që rrëtë edhe ma herë që ka tipe të ndryshme të likurave, disa janë ma senzitive edhe nuk e tolerojnë për shambull për qëndrimin e lartë, se dikush të pëm bën akne ose pëm iritohet likura, sepse ajo është acidike vitamina C. Edhe mundesh me provu me ndo një brand të i cili e ka 5% ose 10%, nuk do të që do të... Që ta përshtatim. Po, do të tja përshtatim, është kështu trial and error për lekure. Provon diçka.